Gruaja kananease. Pastaj Jezusi pasi u largua që andej, është Ungjillësi pas Mateut kapitulli 15 paragrafi 21. Pastaj Jezusi pasi u largua që andej, u nis drejt rrethinave të Tirës dhe të Sidonit. Dhe ja një grua kananease që kishte ardhur nga ato anë, filloi të bërtas duke thënë: "Ki mëshirë për mua, o Zot, o biri Davidit. Vajza ime është tmerrsisht e pushtuar nga një demon." Por ai nuk ju përgjigj fare. Dhe dishepujt e tij u afruan dhe ju lutën duke thënë: "Lëshoj atë, sepse po bërtet pas nesh." Por ai u përgjigj dhe tha: "Unë nuk jam dërguar gjatë ju përveç të delet e humbura të shtëpisë të Izraelit." Por ajo erdhi duke dhe e adhuroi duke thënë: "O Zot, ndihmom." Ai u përgjigj duke thënë: "Nuk është gjë e mirë të marrësh bukën e fëmijëve dhe t'ua hedhësh kelyshve të qenvet." Por ajo tha: "Është e vërtetë, Zot, sepse edhe kelysht e qenvet hanë thërrimet që bien nga tryeza e zotrinëve të tyre." Atëherë Jezusi ju përgjigj duke thënë: "O grua, i madh është besimi yt. Tu bëft ashtu si dëshiron." Dhe që në atë qast e bia u shërua. Amen, fjales të Zotit. E falenderojmë sepse vepron në mënyrë të mrekullueshme dhe vepron në orën e ti gjithmonë, si kurse e dim dhe e kemi dëgjuar. Në orën e ti bën Zoti veprën e ti. Jezusi thot: "U largua që andej, u nis drejt rrethinave të Tirës dhe të Sidonit." Pra Zoti vepron, sikurse e tha. Punoj dhe ati im vepron. Dhe uroj që ta ndjekim edhe ne Zotin në veprën e tij, sepse thot: "Ku të jem un, aty do të jetë edhe shërbëtori im." Ku është shërbëtori i Zotit? Në gjërat e Zotit, në veprën e Zotit, atje është shërbëtori i Zotit. Po të shohim Zotin, do të thonim se nga mëngjesi, se si vazhdon Zoti në momentin që ngrihet deri në darkë, cila është ajo që bën gjithë ditën. Nga mëngjesi ngrihej Zoti dhe shkonte në lutje. Shkonte në malin e ullivet të lutej, që të ketë bashkësi me atin e ti qiellor. Pastaj Zoti u bashkonte me popullin, që t'u bënte të mira, që t'i mësonte, që t'i ngushëllonte, që t'i shëronte, të çlironte shpirtrat. Sido që të jetë, për këtë arsye erdhi. Thot tek profeti Isaia, erdha thot të predikoj e zgjidhjen e prangave. Pra të burgosurit të çliroj shpirtra, për këtë interesohet. Ky është qëllimi i Zotit ton. Si do të marr nga errësira shpirtrat dhe do t'i sjell në dritë. Shkruan apostujt dhe thot se na zhvendosi nga pushteti i errësirës dhe na futi në dritën e tij të mrekullueshme. Këtu na çoi Zoti. Të gjithë atje në errësirë ishim të gjithë. Në pushtetin e errësirës, të verbër, kështu ecnim të zotëruar nga dëshirat tona, nga lakmit tona, nga mëkatet tona, të mposhtër ishim nga të gjitha këto. Dhe dëshmia jonë është kjo, se një moment erdhi Krishti në jetën tonë, na çliroi, na takoi, na gjeti, na çliroi dhe na dha dritën. Ik birim, na thot,
nga errësira dhe eja në dritë, ndiqë mua. Unë jam e vërteta, thot. Unë jam jeta dhe drita. Është Krishti. Drita është Krishti. Falenderojmë Zotin. Dhe na pëlqen të jetojmë me këtë dritë, të rrojmë me Krishtin. Jeta jonë është shumë e bukur, vëllezër dhe motra. Është shumë e bukur jeta jonë. As nuk na ka lodhur, as nuk jemi mërzitur me këtë lloj jete kështu. Të gjitha, në të gjitha ecim me shpresë, me gëzim, e dim se çfarë u bën ne, do të thot apostulli i Perëndis se e di se ku besova, e di se ç'u bën në jetën time. E di se ç'na ndodhi ne, si nuk dim. Sigurisht që dim, sigurisht që mendojmë. Njoftëm të vërtetin, jetën e përjetshme. Dhe gëzohemi për këtë. Gëzohemi që të jemi me Zotin, të jetojmë me Zotin, ta ndjekim Zotin në jetën tonë. Të flasim për emrin e Tij, për mrekullitë e Tij, të kemi bashkësi me Te, sa më të s'ka gjë më të bukur nga kjo. Bashkësia thot, bashkësia jonë do të thot Gjoni, është bashkësia me Atin, bashkësia me birin e Tij. Falenderojmë Perëndin. Kjo është ajo që kemi bashkësi me to, është me Atin dhe me birin. Dhe nëse thot Zoti se më doni, qofse më doni pra, unë thot dhe t'i zbatoni urdhrat e mia, unë dhe Ati thot Zoti, do të vim dhe do të banojmë në atë njeri. Në atë njeri që më don dhe që zbaton urdhrat e mia. Vjen Zoti, Jezu Krishti, vjen Triniteti Perëndi dhe banon në shpirtin tonë. E falenderojmë dhe lavdërojmë, si të mos e lavdërojmë, si të mos flasim për te, si mund të mbyllim gojen tonë, nuk mundemi të ndalojmë, që të flasim për mrekullitë e Tij në jetën tonë. Dhe doli thot në krahinat e Tiros dhe të Sidonit, që të bëjë të mira njerëzve, si kur se thamë. Dhe aty është pra dhe shërptori i Tij bashkë me Zotin, dhe ne ndjekim hapat e shpëtimtarit tonë Jezu Krisht. Ku do të shkosh në mëngjes, kur të ngrihesh, nuk do të shkosh të lutesh për para, të bashkë bisedosh me Zotin tënë, të mbushesh me frymën e shenjtë. Pastaj ku do të shkosh? Pa tjetër që do të shkosh në punën që punën, atje çfarë do të bësh? Do të rrëfesh Krishtin. Nuk të ndalojmë se rrëfyeri emrin e Tij të shenjtë. Dhe në shërbesën e vëllezërve tonë, lavdi Zotit, të ngushëllojmë vëllezërit tonë, të ndihmojmë kishën, unitetin e kishës, falenderojmë Zotin. Ku të shofesh një prishje, diçka, atje të shkosh të ndihmosh, atje të shkosh të ndërtosh, të lutesh, dhe sa du të kemi kujdes, vëllezër dhe motra, këtë kohë, këtë kohë të fundit, të kemi kujdes unitetin mes njëri tjetrit, diçka ku armiku veçanarisht e lufton, që të vendarje në mes të vëllezërvet. Lufton. E dini qfa, që thaj për ty? E dini se më telefonoj dhe më foli për ty filani dhe tjetëri? Dhe fjalë pra, dhe përshtjellime. Jo. Të mos i lem vend as pak për të tilla gjëra. Duhet pra të vëmë një gardh, një prit, nuk dua të dëgjoj. Më mirë të mbyllim telefonin fare. Kështu nuk është, vëllezër të motra. Duhet pra që shpirtin ton ta mbajmë të pastër. Kur fjala e Perëndis na thot për shembull që të mos flasim fashë theme, si do të bëhet kjo? As të hapi gojen të flasë për të tjerët,
por as të dua të dëgjoj, dhe më thënë thasha themit, jo, jo. Përse sepse më infekton, më bënd dëm brenda në shpirtin tim, ajo që vjen nga veshët e mi dhe e lën të zbres nga veshët, zbret në zemrën e njeriut, dhe vjen dhe të infekton. Sido që të jetë, kjo është ajo armatimi që duhet të kemi mburojen e besimit, të që të shuaj shigjetet e zjarra, zjartat të djallit. Sa duhet të kemi kujdes për shëjtërimin ton, për pastërtin ton, dhe që të vim në temën ton, ajo grua thirri drejt ti, duke thënë, ki më shirë për mua, o Zot biri Davidit. Ja, pra, ka një problem të madhë në shtëpinë e saj, ka një sëmundje, ka një gjendje të shumë të vështirë në shtëpinë e saj. Nga e njëta rrugë, kalojmë të gjithë, qoftë kananea se ajo, qoftë samaritane, apo qoftë Zakeo, dhe të gjitha këto emra që na flet shkrimi, jemi ne. Është jeta jon, është ecja jon, është rruga jon e gjitha. Nga aty kalojmë nga njëta rrugë, dhe ku do të shkojmë që të thërrasim ndërsa thërret Zotit, ki më shirë o Zot biri Davidit. Edhe ne aty shkojmë tek Zoti, në të njëjtën rrugë ndjekim, ndihmojmë Zot. Ki mëshirë. Dhe sa bukur që lexojmë tek psalmet e Davidit. Thirra thot Zotit nga thellësia e shpirtit tim. Pra sjell lutjen e ti, biri i Perëndis. E din se nuk ka as kërkun ndihmë nga as kërkun tjetër. Davidi ka kuptuar, uroj ta kuptojmë edhe ne. Ngrej sytë e mi lartë drejt maleve dhe shofë se nga do të më vijë ndihma. Ndihma ime vjen nga Zoti. Nga Zoti që ka krijuar qiejt dhe tokën, nga atje vjen ndihma jonë. Ai do të na ndihmoj. Ai do të të drejtoj. Vjen në një udhkryqje shpeshherë në jetën tonë. Dhe ke nevojë të të drejtoj dikush. Ku të shkoj tani? Nuk di. Nuk di çfarë të ndjeku, nuk di nga të kthehem, nuk di cilin rrug të marr. Hapen dy rrug për para mejet. Nga të shkoj? Të shkoj tek Perëndia, të shkoj të pyes Zotin. Zot, ti drejtom. Ti më shfaq rrugën tënde. Sa bukur që e tha Mojsiu, Zot, të lutem, ma shfaq, të lutem rrugën tënde. Sa bukur e? Të vish thot me mua, shko thot prania ime do të jetë me ty, jë thot pranin të ende, dua të jesh ti me mua. Mojsiu, sa bukur, dua të vish edhe ti o Zot me mua. Dua të të ndjej, dua të të prek, dua të dëgjoj zërin të end, dua të të ndjej pran me jetë. Zot, dua të jesh me mua. Dhe kështu janë fëmijët e Perëndis, kështu duan të jetojnë. Për këtë arsye, kur e humbim praninë e Perëndis, ndjehemi shumë boshlek, shumë keq ndjehemi. Shumë të vetëm, të vetmuar, kështu ndjehemi. Nuk kam o Zot praninë tënde, nuk ndjej hirin tënd në mua. Dhe përse? Sepse kështu kemi mësuar të rrojmë me praninë e Perëndis. Ki më shirë për mua, thot ajo grua, David, biri Davidit. Zoti thot nuk ju përgjigj me fjalë. Janë mësime këto, ndërsa i therras Zotit, ndërsa e sjelli lutjen time dhe shpeshherë tani ta sjellim edhe tek ne, shpeshherë shkojmë me lutjen ton, me agjërimin ton, mbase me një luft personale që bëjmë, me një betejë personale, betejë të veçantë, një betejë të fshehtë bëjmë. Dhe askush nuk e din se çfarë luftë të bën ti, në të cilat çfarë betejë të bën pra. Vetëm ti dhe Zoti i din betejën tënde e njeh.
se sa lufton. Por Zoti e di, është sigurt se Zoti të njef. Dhe në orën e ti do të vinjë, në orën e ti do të vinjë Zoti, këtë do të shofim. Këtu pak fshehet nga kjo kananease. Është, do të thonim, është sistemi, apo është mënyra, shpesher Zoti e ben këte, një periudhë kohore në jetën tënde, dikund të mos duket, të fshehet, dhe aty është shenja ku besimi yt provohet, dhe provohet besimi jon. Besimi jon do të provohet, sikurse provohet ari dhe pastrohet në zjarr. Thot fjala e Perëndis nëpërmjet zjarrit del i sprovuar, sepse duhet të ikin të gjitha përzirjet e tjera që janë. Kemi besim, por kemi edhe krenarinë në te. Kemi besim, por kemi edhe egoizmin brenda. Kemi besimin, por kemi edhe pak të këqia brenda neshe. Është një besim pak i përshtjelluar ky, të cilin duhet ta pastroj dhe të mbetet një besim i pastër, pa asnjë përzirje tjetër. Besim i, si ari i kulluar. Nga ky pozicion i besimit, kur të mos lëvizësh. Të mos të shof Zoti nga ky pozicion i besimit që të biesh, por jo të qëndrosh aty çfarë do që të bëhet. Shofim njerëz të Perëndis. Nga ku të fillojnë? Nga Abrahami? Nga babai i besimit? I cili arrin, në çfarë moshet arrin Abrahami kur vjen për të marrë kërkesën që i bëri Perëndis për një fëmijë? Sa vite priti? Pra sikur të mos kishte shpresë, besoi duke u bazuar në Zotin se do të bëhej atë i shumë kombeve të sikur se i ishte thënë, kështu do të ashtoj pasardhjen tënde, kështu i tha Perëndia, kur i dha premtimin. Thot, dil jashtë, shif, ngrej syt në qiell, a mund të numërosh yjet në qiell? Jo, Zot, kaq do të bëj pasardhjen tënde. Mund të numërosh rënën në breg të detit? Jo, i thot, kaq do të bëj pasardhjen tënde, i thot. Dhe sa bukur, thot se Abrahami i besoi Perëndis. Në atë pra që i tha Perëndia, fjalën e Perëndis nuk e diskutojmë. Nuk do ta vëmë fjalën e Perëndis që të themi se mos është ndryshe, mos nuk e dëgjova mirë, mos nuk është kështu. Ma derisa tha fjala Perëndis, derisa ta premtoi Perëndia, mjafton që ta premtoj Perëndia, që të jetë zëri Perëndis, për deri sa ta tha Perëndia, atë thot që premtoj, është edhe i mundshëm që ta bëj, por ti prit, priti Abrahami. Dhe më pëlqen kjo që thot, atje tek ku e shpjegon tek Romakët Pali, dhe thot se nuk u llogarit trupi i ti i vdekur, 100 vjeç paka shumë, dhe se si ishte e vdekur Sara, mitra e saj, sa për të lindur fëmije, nuk e logariti këte, që të thot, ma ku shkoj tani? A kështu shpesherë, themi, ne, ma ku shkojnë, ku shkon tani ti? Ku, ato që mendon, nuk bëhen. Ato që mendon, që të tha Perëndia, edhe thua, jo, nuk bëhet kjo, lëre. Ma që janë këto, nuk bëhet, nuk realizohet. Më kujtohet pak ato 12 vëzhguesit të cilët u futën të vëzhgojnë tokën e premtuar. Që ju tha Mojsiu, shkoni thot, njën nga çdo fis dhe vajtën. U futën në tokën e premtuar, pa në vendin, vend që rrjedh të qumsh dhe mjalt me të vërtet, vend shumë frytëdhënës, klima shumë e mirë, të mira të gjitha sa kishte në te, dhe njerëzit do t'i mposhtim, por brenda atje të ajo popullsi,
janë edhe gigantët, ishin disa bashkë me të shkurtit, disa shumë të gjatë, gigantët, thot, deri aty thot, ku mund të shkojmë ne të hym atje, o zotë, zotëri Mojsi, zdo t'ja dalim atyre. Kështu thot, biri i Perëndisë, ka frikë. Kjo është një ndjenjë të cilin duhet ta largojmë. Uroj që të na ndihmojë Perëndia të gjithëve të ne. Uroj që Perëndia të gjithëve të ne të na ndihmojë në këtë pikë. Në këtë pikë të gjendjes tonë frymërore dhe frika pra, frika nuk është nga Zoti. Kush ka frikë nuk është nga Zoti. Gedeoni thot, kush të jetë që ka frikë të mos futet. Frikacakët nuk futen në mbretërinë. Frikacakët nuk futen në mbretërinë e qejve. Nëse kemi dyshime, hezitojmë. Zoti çfarë thot? Mos hezitoni thot. I thot Jozeut, shko thot, mos ki frikë. Shko se do të jem unë me ty. Dhe ato u kthyen 12 vëzhguesit dhe than, ma nuk hym dot. Dhe jo vetëm kaq, por e dekurajuan edhe popullin e Perëndisë. Dhe në një bashkësi në qoftë se jemi me njëri tjetrin, në qoftë se nuk ke diçka të thuash, në qoftë se nuk ke fjalë të Zotit, në qoftë se nuk ke një fjalë ngushëllimi, një fjalë këshillët, më mirë të mos flasësh. Pa tjetër do të flasë dhe të tërgoj se jam edhe unë këtu dhe kam dhëmë diçka për të thënë, më mirë të mos flasë. Lërë të flasë, vëllai tjetëri, që ka një fjalë për të këshilluar, që ka besim në zemër të ti, që do të japë zemër të tjerëve që dëgjojnë. Pra jemi në kohën ku duhet të japim zemër vëllezërve tonë, popullit të Perëndisë, që të marrë zemër, të marrë kurajo. Perëndia është me ty, ka për të të ndihmuar. Vazhdo vëlla, përparo. Rënd Zoti, do të hym në tokën e premtuar. Do të hym, do ta mposhtni vendin, patjetër që do ta marrim vendin. Derisa na tha Zoti, s'është që e themi ne, dhe nuk është asnjë vendim egoist ky, por Zoti na tha. Na e premtoi Perëndia dhe sigurisht ju kujtohet se Jozeu dhe Kalebi ishin dy nga të 12-et që folën frymërisht. Sepse thotë se brenda tyre kishin një tjetër frymë nga të tjerët. Uroj që Perëndia të na mbush dhe të shtojë brenda nesh besimin. Besimin në fjalën e Perëndisë. Besoj atë që lexoj. Do ta bëj Zoti. Ma është doktorat thanë se nuk bëhet, nuk shërohet. Është shumë vështirë gjendja. Po. Nuk thot ndokush se nuk janë të vështira gjërat. Por për Zotin a janë gjërat të vështira? Po të vesh Krishtin pranë problemit, ç'është problemi? Ç'është pengesa? Ç'është ai mal, thot, për para tejet? Është fush, thot, fush për para tejet. Si i shef besimi, si i shef Perëndia, dokort, por besimi jonë si i shef gjerat. Fush, ma malin ta shofe fush, po, e ben Perëndia. Zoti do ta bëj, jo ne. Por këtu Zoti nuk i përgjigjet Sirofenikasës. Nuk ju përgjigj asaj, nuk mori përgjigje nga Zoti. Asnjë përgjigje nuk mori. Shkojmë, trokasim derën dhe më kujtohet një ëndër që më tregoi Zoti, ishte një vëllai joni nga Kalkidikia dhe kishte me të vërtetë një problem të madh, shumë të madh, shumë të vështirë. Dhe e sillte pranë Zotit ose përpara Zotit me lutje dhe me agjerim. Por nuk bëri pak
ajo beteja që kishte ai, kaluan shumë dit lutje dhe agjerim për te, sepse problemi ishte i pas gjithshem. Ishte shumë vite problemi i ti. Dhe vëllai, në betejen e ti, këm gulte. Dhe mirë bende që këm gulte. Sikur se na e thot fjala e Perëndis. Lutun i thot dhe mos umpakni në lutje. Të mos lodhemi të lutë, se lutëri, dhe të regon Zoti një vegim, jo vëllajt, një vegim dhe i të regon derën e qiellit, portën e qiellit dhe popullin e Perëndis, që të duke trokitur derën e Perëndis, por ishte një distancë nga dera dhe nga populli. Pra kishte populli, ishte pak disa më mbrapa, të tjerë ishin akoma më mbrapa dhe të tjerë akoma shumë më mbrapa. Por ky vëlla që bënte këtë betejë, kishte arritur tek dera. Tek dera dhe trokiste, trokiste derën. Dhe të tjerë ishin, por ishin më mbrapa ti. Dhe dëgjoj nga brenda zërin e Zotit, ku i tha, kush është? E hap derën një engjël, shef vëllain, dhe i thot Zotit se është filan vëlla. Dhe i thot Zoti, mbyllë derën. Dhe mbylli. Vëllai qëndroi përsëri nga jashtë derës së trokituri. Lavdi i Perëndis. Lutuni dhe mos u mpakni. Duhet të hym, duhet të qëndrojmë dhe të trokasim derën e Perëndis. Ku të shkojmë? Kemi kënd tjetër? Mos të shkojmë të drejtohemi dikun tjetër? Ma ku të shkojmë? Mas kërkun tjetër s'mundemi. Do të qëndrojmë aty dhe do të trokasim derën e Perëndis deri sa ta qelë, deri sa të hapet. Dhe kështu vazhdoj edhe vëllai në betejën e tij, betejë e fortë, agjerimi dhe lutjet. Dhe shef përsëri vegimin. Motër ishte që pa vegimin, dhe përsëri vëllai gjende jashtë derës, trokiste gjithnjë, përsëri u dëgjua zëri i Zotit, kush është, e hap derën engjëlli, është filan vëllai, thot Zot. Dhe i thot, Zoti, le të marë kërkesën e ti. Të marë kërkesën e ti. Dhe sigurisht në mënyrë të mërkullueshme, na e tha vetë vëllai se si Zoti ju përgjigj. Dhe i zgjidhi çështjen që ishte e pas gjithshme për njerëzit. Nuk ishte zgjidhje, por për Perëndin, jo. Për Perëndin ka zgjidhje. Pra duhet të qëndrojmë bashkë me Zotin, dhe në qoftë se Zoti bën këtë test për para kësaj gruajet, sepse një test bëhet, është sepse provon Zoti edhe besimin e saj, edhe durimin e saj, edhe përulljen e saj. Nuk ju përgjigj Zoti me fjalë as pak, dhe ju afruan dishepujt dhe e luten Zotin duke i thën, lëshoje atë grua, sepse po bërtet pas nesh. Ndiqe pra nga këtu. Thërret këtu. Dhe qëfar të themi, edhe nesh pësherë, nuk kemi durim për vëllezrit tonë të themi. Nuk mundemi të bëjmë durim. Thërret vëllaim, së dëgjoj dot, nuk mundem, le të ndaloj të mos bërtasë. Jo, jo, në base më mirë është që në atë orë të futimi edhe ne që të bashkohemi në betejën e vëllait tonë. Edhe ne të thrasim dhe të marrim problemin e ti që të bëhet problemi joni. Nevoja e ti të bëhet nevoja jona, sëmundja e ti të jetë sikur sëmundja jonë. Problemi ti të bëhet pra problemi dhe për ne. Sa mirë dhe të ishte
nëse mendonim vëllezër dhe motra dhe të shkonim të gjithë me të njëjtën frymë tek Zoti. Ky është uniteti. Ky është ajo pra së bashku, të gjithë së bashku thotë të shkojnë. Çfarë do të thotë të gjithë së bashku? Do të thotë me një zemër. Kështu është pra të gjithë së bashku. Me një zemër shkojmë pra të bashkuar. Shkojmë me një rregull të gjithë së bashku, një trup që të shkojmë të trokasim derën e Perëndisë. Kjo është pra të gjithë së bashku, me një zemër dhe me një frymë, me një besim, me besimin e Ungjillit. Jo kështu sikur se bëjnë këtu dishepujt, sigurisht që nuk i keq kuptojmë, sepse janë pa provoj akoma. Janë akoma pa provoj dhe bëjmë durim pra me të gjithë vëllezërit. E dini thotë se të fortët le të mbajni dobësit e të dobëvet, dobëtëvet. Do të forcohet, do të aforcohet Perëndia dhe të dobëtin. Nuk kemi asë një vëlla që të teprojë. As kush prej nesh, as një vëlla nuk është i tepërt, apo motër. Dhe në qofë se thotë se kam rënë, do të ngrihem. Dhe në qofë se vëllaj ytë ra, Perëndia thotë po, është i mundshëm që ta ngrej atë, përsëri, dhe vjetë Zotit dhe na ngrejnë përsëri në këmbët tona. Sa herë ram, unë shumë herë kam rënë. Ma shumë herë. Edhe ti shumë herë ke rënë. Të gjithë ram shumë herë dhe në shumë jemi fajtor të gjithë dhe shpesh herë jemi përshtjelluar në jetën tonë. Po, Zotë, si u bën kjo? Si arrita në këtë gjendje? Si u katandisa kështu? Si e humba praninë tënde? Sa herë ka ndodhur në jetën tonë kjo? Shumë herë. Por Zoti shohim se me sa durim na mëson, na pret, na mëson, na ngushëllon dhe të thotë: "Eja biri im ose bija ime të të marrë përsëri për dore." Sa bukur Zoti jon është bariu jon i mirë. E kullot jetën tonë, vjen gjithmonë të na ndihmoj. S'ka për të të lënë pas dore Krishti. Mos ki frikë të shkosh përsëri në lutje dhe ti thuash: "Zot, lëm shibera. Eja Zot të më mëshirosh. Mi fal mëkatet e mia." Shpeshherë nuk e falim veten tonë. Shpeshherë bëhemi shumë të egër edhe ne vetë për veten tonë. Mëkati yt nuk është më i madh nga mëshira e Perëndisë. Paudhësia jote nuk është më e madhe nga hiri i Perëndisë. Është shumë më i vogël, sepse ku të ketë tepruar mëkati, kaq më tepër ka tepruar hiri i Jezu Krishtit. Dhe u përgjigj Krishti duke thënë: "Nuk jam dërguar gjithë ju përveç të delet e humbura të shtëpisë të Izraelit." Kjo ishte përgjigja e Krishtit. E provon atë grua, sikurse na provon edhe ne. Por thot një paragraf të bukur duke thënë se s'kam për të lënë të tundohesh me shumë se forca jote. Por bashkë me tundimin do të vë edhe të ndërhyj që të mundesh ta kesh durimin e duhur. Pra kush i mban të gjitha këto fije të holla, këto kush i njeh forcat tua? Kush e din se deri ku mund të durosh? Deri ku nuk mban më edhe të ndohesh? Vetëm Zoti na njeh kufin ton. Vetëm ai e din. Dhe lejon të shkosh deri aty dhe thot: "Stop." Vjen Zoti: "Stop." E ndjek armikun. E ndjek, por edhe ne të kundrështojmë, të nënshtrohemi në Krishtin dhe të kundrështojmë djalit që të ikë nga ne. Por më pëlqen ajo grua e cila në jon e parë që i tha Zoti: "Jo, çfarë bëri?" Thot: "Ju afrua dhe e adhuroj duke i thënë: Zot, ndihmom." Në jo të Zotit, në jo në Zotit, mos u ashpërso. Në jon e Zotit, mos u skandalizo. Mos u skandalizo. Në jon e Zotit, mos u kthem brapa. Mos u kthem brapsht. Mos e vej me Zotin. Mos u egërso me te.
në jon e ti. Për çfarë të bëj vëlla, do të shkosh të adhurosh. Sikur se bën këtu kjo grua, e cila nuk ka ecur, besoj, në kish, kjo sirofenikasje, në kish, jo, nuk besoj të ketë kaluar në kish. Por si din këto gjëra? Si bën këto gjëra? Sa zemër e bukur është kjo që ka? Sa bukur që mësohemi nga qëndrimi i saj, nga ky shembull që jep kjo grua, e cila vjen të adhuroj Zotin në jon e ti, ti thot Zoti, nuk të dua, s'do t'i përgjigjem kërkesës tënde. Po të më thot mua këtë, do të më thot, sikur thot këtu, X jam për ty, unë nuk do të di, nuk e di çfarë do të bëja, më mirë të hapej tokë atë më gëlltiste. Shumë do të mërzitesha. Jo, me the, jo, Zot, ma me të vërtetë, o Zot, me gjithë mendë thua, të më thosh mua, jo, mua ma the, jo. Por ja sa bukur këto. Vjen dhe adhuron Zotin. Duhet të adhurojmë Krishtin. Sido që të jetë, çfarëdo që të bëhet në jetën tënde, sa do e vështirë dhe e madhe të jetë fortuna jote, sa do i madhe të jetë problemi, sa do që të ketë vonuar Zoti, sikur se u vonua për të vajtur tek Lazari. Kur shkoi Zoti tek Lazari, kishin kaluar 4 ditë, thot fjala e Perëndisë, që kishte vdekur. Zot po të ishe këtu, valla im s'do të vdiste. Zot po të ishte u vënove, Zot, ku ishe o Zot? Përse o Zot? Nuk ka që u vënova për Zotin e, të gjitha janë nën kontrollin e tij. Kështu e kuptojmë, këto lexojmë. Për këtë arsye, adhuroje, sikur se adhuron ajo grua dhe thot, Zot, ndihmom, sikur të thoshim se nuk e pranon jon. Zot, ndihmom, mirë thua se nuk je për ne, por ndihmom, e di se ti mund të më ndihmosh, e di se je i mëshirshëm, e di se je i dhimbshur, e di se mund të bësh të gjitha, e di se s'ka gjë të pamundshme për ty. E di se mund të shëndrosh çdo gjendje në jetën time. Të kam parë edhe të tjera herë, o Zot, në kohët përpara, në vitet e kaluara, të kam parë të veprosh. Nuk mund diçka do të bësh. Ndihmo, o Zot. Pozicion i bukur i kësaj gruaje. Pozicion i përulur, përulje. Zemra të marrë një vend, një pozicion të tillë që të ulet në këtë pozicion. Nuk ngrejmë shtatë për para Zotit, nuk mundemi ta bëjmë këte. Ma e dinë se unë jam punëtori i ty, o Zot. E dinë sa vite të shërbej. Ma kush jemi e djali i madh tek historia e djalit plankprishës, unë kaq vite të shërbej ty. E dini se sa fletushka kam shpërndar. E dinë se sa herë kam rrëfyer, Zot, emrin tënd për para njerëzve. E dinë se çfarë kam bërë për ty. E dini se çfarë përçmimi ka marrë nga njerëzit, e di sa jam përçmuar për emrin tënd, dhe të kërkova një kërkesë të vogël dhe nuk ma jep. Jo, pa tjetër nuk do të flasim kështu tek Zoti, por të shkojmë të adhurojmë. Dhe ndërsa e thot këtë, vjen një përgjigje e dytë nga Zoti, më e vështirë. Një përgjigje e dytë më e vështirë nga e para. Nuk është mirë që të marrë dikush bukën e fëmijëve të ti dhe t'u hedhë qenvet. Pra të marrësh bukën nga fëmijët dhe t'u hedhësh qenvet. Kjo për përulje akoma më të madhe. Ma valla e din të them diçka, jam përulur. Jam përulur, po, por mund të përulem akoma më tepër, kështu nuk është. Dhe shpesh herë ajo që dëgjojmë të bëhet thot si dhe, si balt. Zoti të shtohet dhe unë të paksohem,
unë të bije më poshtë, akoma më poshtë, thotë. Të mësosh që të falesh të gjithë, të mësosh që t'i duash të gjithë, të mësosh që t'u shërbesh të gjithëve, si bëri Zoti, të mësosh të lash këmbët të gjithëve, të mësosh të miqësohesh me të gjithë. Ma jam miqësuar me 99, po, por me një akoma nuk jam miqësuar. Të 100-tin, a, te se duroj dot, s'mundem dot. A, të gjitha, me të 99-tët i kam falur të gjithë, kurse të 100-tin nuk bëhet, edhe me të 100-tin. Sepse po të mos mund të miqësohem me të 100-tin, nuk më pranon Krishti. Nuk më pranon. Dhe është nga urdhrat e para që na dha Zoti në lumturit në mal. Kur thotë të ofrosh flijimin tënd tek altari, lërë thë dhuratën. Shko për para, miqësohu me vëllain tënd, dhe pastaj el eja dhe bëje ofertën tënde. Pra për para të miqësohesh, së pari, ma unë dhuratën dua të të bëjë. Ne duam dhurata. Të sola dhuratët e mija, o Zotë. Lutjet e mija, agjerimet e mija, rrëfimet e mija, veprën ose punën time, këto janë dhuratat e mija, i vej për para dhuratat, që ti shofësh, o Zotë, ti sola, Zotë, shifi, ja, këtu i kam. Dhuratat, leri dhuratat e tua, thotë Zotë, dhuratat e tua, leri. Nuk numërojnë, dërësa nuk mund të shofësh motrën tënde, apo vëllajnë tënde, nuk dua ta shof, s'kam dëshirë ta shof. Nuk më ngjet ta shof, nuk dua. Është vëllai i 100, a thot Zoti. Aty do të shkosh të fërkohesh me te. Aty na fërkon Zoti mirë. Thoshte vëllai Evangjeli, jemi thot sikur gurt që janë në përrua, janë pranë njëri tjetrit dhe vjen uj dhe fërkohen njëri me tjetrin dhe lëmohen. Mbase kanë disa këndë, disa kështu, vjen uj, i fërkohen me njëra tjetrin dhe bëhen rumbullak, të lëmuar, të bukur dhe rri njëri pranë tjetrit. I shef në rall njëra pas tjetrit, sa të bukur e, të bukur, rumbullak, të lëmuar. Kështu do në Zotit, të jesh i mirë, të mos kur të afrohet dikush që të fërkohet me ty, të mos gërvisht, të mos i shkaktosh plag. Kjo gruaja për ulet, edhe në këtë që i thot Zoti, shikoni se si përgjigjet. Po Zot thot, por edhe këllisht ose qend han nga thërmiat që bien nga tryeza e zotërisë të tij. Pra një thërmi buket, Zot. Një thërmia, do të marrën një thërmi buke dhe do të hanë. Pra nuk të kërkoj shumë, o Zot, sa bukur që i flet. Sa bukur, sa ëmbël, i flet Zotit. Sa e përullur, dhe sa me shumë besim, dhe me përullje dhe me besim, sa zemër e bukur. Të marrim këto shembuj të bukur, vëllezër dhe motra, kur shkojmë tek Zoti, të marrim këto shembuj, të shkojmë me këtë frymë të bukur, të afrohemi Zotit me këtë frymë të mirë, të besimit dhe të përulljes. Po Zot, do të ma japësh, po Zot, do të bësh, por Zot, le të bëhet vullneti yt, të lutem o Zot, jo se jam i denjt, jo se jam më i miri nga të tjerët, jo atë asgjë, asnjë mburrje, asnjë shtatlartësi përpara Zotit. Kështu do të përparojmë. Dhe sigurisht Zoti kënaqet në këtë. Kënaqet Zoti, o grua i madh besimit. Le të bëhet sipas asaj që kërkove. Sa bukur, besimi i madh jete. Çfarë pa Zoti? Pa besimin në zemrën të saj. Çishte gjithë kjo? Përse u bë gjitha kjo?
Ma përse kalova gjithë këtë provë? Sepse Zoti të provoj dhe të nxori artë të kulluar në përmjet zjarit. Sepse do të bëhesh një gur i përjetëshëm në mbretërin e Perëndis. Sepse asgjë e pa pastër nuk do të jetë që të hynë në mbretërin e qiejvet. Asgjë e pa pastër. Sepse pa shejtërim, askush nuk do të shofë fytyrën e Zotit. Pa shejtërimin, nuk hymë. Për dy arsye, Zoti na len vëllezër dhe motra në këtë botë, në këtë jetë. Një arsye është se na rilindi Zoti, na rilindi, na shpëtoi, na pagëzoi me frymën e shenjtë, shumë na dha. Emri jonë është i shkruar në librin e jetës, përse nuk na merr? Përse nuk shkojmë në qiell? Derisa na shpëtove Zot, na merr, pse na lën këtu? Kështu nuk është. Na merr, pse na shpëtove? Të tjerët që nuk janë shpëtuar mund të jenë akoma në tokë dhe të veprosh me ta që ti shpëtosh. Por ne që na shpëtove na merr. Jo, nuk të merr, sepse duhet të shejtërohesh. E para. Dhe e dyta, duhet të flasësh për mua. Duhet të flasim për Krishtin dhe veçanarisht këto ditët e fundit ku shohim se ç'bëhet, shohim se si është gjendja në botë. Fëmijët e Perëndis janë ato ku brenda tyret kanë shpresën e përjetshme. Për këtë shpresë do të flasim. Duhet të lajmërojmë, duhet të rrëfejmë Krishtin tonë se po vjen të marrë popullin e tij, kishën e tij, dhe uroj që në këtë vepër të futemi të gjithë dhe me shumë fryt të fitojmë. Nuk mendoj se kemi shumë kohë përpara, nuk kemi shumë kohë akoma. Atë pak kohë, po të jemi të mençur, le ta shfrytëzojmë. Keni kujdes thot se si të ecni, jo si të pamençur, por si të mençur duke shfrytëzuar kohën. Perëndia të na bekojë të gjithëve dhe të vëjë fjalën e tij në zemrat.